Slogani i përdorur në fushatë se është koha për kryeministër shqiptar u duk si një mashtrim i ëmbël elektoral, por ja që nuk qëlloi krejtësisht ashtu. Paçka se jo plotësisht e realizuar, përsëri mbetet një nga arritjet më të mëdha që ndodh në Maqedoninë e Veriut për herë të parë. Dhe për ta thënë plotësisht vërtetën, ndoshta kjo erdhi pikërisht prej Bashkimit të Forcave Shqiptare. Paçka se jo tërësisht e zbatuar dhe kryeministri do të jetë shqiptar vetëm 100 ditët e fundit të mandatit të kësaj qeverie, përsëri ky është një hap përpara. Po t'i shtojmë këtu edhe zëvendës kryeministri në par shqiptar dhe ministrin më të rëndësishëm që është ministri jashtëm po shqiptar, atëherë mund të themi se vërtet është arritur diçka. Por, për të zbërthyer më mirë panoramën e politikës në Maqedoninë e Veriut, këto ditë ne kemi në lidhje të drejtë për drejtë kryetarin e kuvendit atje, zotin Talat Xhaferi, i cili u rizgjodh në këtë post para disa ditësh. Zoti Xhaferi, faleminderit që jeni me ne. Është kënaqësi të jeni bashkë. Duam së pari t'ju urojmë për ripërcaktimin në detyrën e kreut kuvendit dhe më njëherë do donim nga ju një përmbledhje se çfarë ndodhi konkretisht këto ditë atje pasi ndryshe është të përcjellësh përmes kronikave informative dhe ndryshe përmes jush, pra kryetarit të kuvendit. Në fakt seanca e fundit ku u rizgjodhët juve pati disa tensione të lehta, madje opozita shqiptare u largua nga kuvendi kur erdhi momenti i votimit, pa çka se ju i kishit votat. Duam t'ju pyesim përse duhet patjetër të ndodhin këto gjëra, edhe pse dim që politika është në fakt një lojë e madhe. Sigurisht është çështjet e funksionimit të institucioneve bazohen në rregullat e përshkruara për funksionim përkatës të institucionit dhe fillimi dhe mbarimi i procedurave është i përshkruar në rregullore të punës të institucionit përkatës, konkretisht në fakt parlamentit. Dhe si mbas regullave, ditën e 20 nga mbarimi i procesit të zgjedhjeve, gjithësisht nga dita e votimit, kryetari i parlamentit në ikje, si mbas regullave tona dhe përcaktimeve kushtetuese, duhet të konvokon seancën konstituive për themelim të mandatit të ri që buron nga zgjedhjet e fundit. Dhe normal që në suazat atyre kompetenceve, unë kam zbatu, du me thëtë të drejtën dhe obligimet e mija, që si kryetar parlamentin në ikje, konvokoj seancën ditën e 20 që korespondon të me 4 bushtin, dhe të ndjeket procedura e cila është e përshkrumi në regulorën e punës parlamentit. Dhe jo gjithë një, ndodhë që në të njëtën ditë të përmbyllet seanca konstituive, dhe me thë verifikimi mandateve, zgjedhje e komisionit verifikues, zgjedhje e komisionit për emrime dhe zgjedhje dhe zgjedhje e kryetarit parlamentit. Me thë jo gjithë një ndodhën ajo. Gjë që edhe në këtë zgjedhje nuk ndodhi që të njëtën ditë të përmbyllet procedura e konstituimit parlamentit dhe një fund me zgjedhje e kryetarit parlamentit dhe pra të arsye lihet që partit që pretendojnë që do bëjnë shumicë në parlament, të mundet të reflektojnë atë shumicë dhe përmes numrave me zgjedhjen e kryetarit të parlamentit edhe ta verifikojnë shumicën përkatëse. Kështu që janë procedura politike. Arsyet për të cilat opozita shqiptare vendosi mos me marrë pjesë në punimet e seancës konstituive, gjithsesi të vazhdimit të seancës konstituive për zgjedhjen e kryetarit të parlamentit janë të ditura vetëm për ato. Justifikimi është se gjoja në proces zgjedhor është bërë vjedhje e votave, ku ta di unë për çka, që besoj që vlerësimi i procesit zgjedhor nga gjitha autoritetet përkatëse që kishin kompetenca për ndërgjyrje procesit zgjedhor, dhanë vlerësimet e veta si opse o dihri, organizata që qeveritare për ndërgjyrje procesit dhe institucionit përkatëse, vlerësimin se procesit zgjedhor në 15 kush, korik, është përmbyllë në mënyrë më të mirë të mundshme si mbas vlerësimit, atëherë është justifikimi vetëm se mosgatishmëria për të mbështet një kandidat për kryetar parlamenti, ajo është çështje që besoj dhe duhet të parashtroni subjekteve përkatëse për arsyet që ato i din pse ashtu kanë vendosur. Po mbi gjitha, edhe në paraqitjen e parë në konferencën për shtypje mbas zgjedhjes time, u pa të theksuar që pa marrë parasysh veprimet e tyre, unë si kryetar parlamenti i ri zgjedhur, dhe të mbetej koshien me qëndrimet e mija gjatë zgjedhjes parë që i kam thënë në vitin 2017, se pa marrë parasysh aktin e votimit, mënyrën e votimit, se a kam votu pro ose kundër, unë jam kryetar i 120 deputetëve që janë në parlamentin e Republikës së Maqedonisë së Veriut, pa marrë parasysh në aspekt deklarativ me vokabular a pranojnë apo nuk pranojnë ato, për faktin që
unii prefaceri edhe ato që kanë votu kundër për ato që s'kanë votu, për deri sa vinë në parlament, unë janë kryetari parlamentit edhe për ata. Diçka e re që pritet ndodhë në fakt është zgjedhja e qeverisë së re, dhe pikërisht këtu duam ndalemi pak, zoti Xhaferi. Pritet një zëvendës kryeministër që tjetë shqiptar, ministri jashtëm shqiptar, da edhe kemi nevoj të na lekcioni pak analizën duke na sjell më të qartë se çfarë pritet pikërisht nga qeveria e re me ministrinë e jashtme shqiptare për herë të parë dhe kështu me radhë. Do të votohet për herë të parë zëvendës kryeministri i parë shqiptar nga radhët e partisë nga vini edhe ju zoti Xhaferi nga BDI, në gjykimin tuaj çfarë do të thotë kjo për ju dhe për shqiptarët? Në esencë ka qaj pa mundur të imaginohet që funksionet bas në shtetë mund të uveqin nga kandidat jo Macedonës, dhe ajë tabu është thi që nga zgjedhja ministrit të mbrojtjes 2011, zgjedhja ime për ministrit të mbrojtjes 2013, kanë fillu të thehen ato tabu. Politikisht dhe si subjekt që në kongresin para prak 2009, ishte përcaktu një sër institucione qendrore, shtetërore, që kanë qenë ekskluzivisht të udhëhequr nga kuadro Macedonas. Dhe përcaktimi programor i Bashkimit Demokratik për Integrim, që atëherë, në fërë që themelime kënde, ishte që barabartësia të reflektohet edhe mbi barqin e përgjegjësive për menaxhim me institucionet qendrore, shtetërore. Dhe pason me zgjedhjen time 2017, si kryetar parlamenti, që shumë kush atëherë e konteston të atë qështje me dilemat, me mosbesimin se një person, një Macedonas, në qëfar mënyre dhe u dhe institucionin, në qëfar kahje dhe të shkoni gjithë procesi, dhe tre vjeçari, gati 4 vjetët para prake si kryetar parlamenti, mendoj që në mënyrë më të mirë mund shme, si mbas vlerësimeve të gjithë faktorve që kanë bërë vlerësimin, edhe qytetarve, edhe institucionet ndërkombëtare, po edhe vetë qytetarë, dhe me tha, vlerësimi është që në mënyrë më të mirëmundshme kam menaxhu me institucionin përkatës dhe si pasojë atij perceptimi, edhe kjo shumicë e tanishme ka bërë zgjedhjen time si kryetar parlamentit, që nuk kupton se nuk duhet të jetë anatem mundësia e udhëheqjes cili do të qoftë institucioni të lartë shtetëror nga një kuadër jo Macedonas, se nuk do me thonë a priori që ai është i gjykuar të mos menaxhon mirë me institucionin. Kështu që edhe fushata paraprake ishte e bazuar mbi ato parime që ishin të përcaktuar në konkluzat e kongresit të 2009, se tani më është rada që të sprovohet edhe mundësia e menaxhimit pushtetit ekzekutiv qendror nga një kuadër i mundshëm jo Macedonas gjithësisht shqiptar, dhe si pasojë e diskutimeve dhe debatit ndërpartiak për koalicionin të mundshëm, është konkluza që dhe pajtimi i palve, që ajo të ndodhë në 100 ditëshin e fundit të mandatit, sa do që të zgjasaj, pretendohet për mandat 4 vjeçar si që është i përshkru, por sa do që të zgjas në 100 ditëshin e fundit, ku duhet të bëhet dhe pregaditja dhe përgjegjësia për procesin zgjedhor të arshëm, kur do që të mbahen ata, të jetë i menaxhuar pushteti ekzekutiv nga kuadra shqiptare. Por ajo nuk është vetëm se 100 ditë, sepse rregullat tona flasin 100 ditë para zgjedhjeve të ketë qeveri e cila do të jetë përgjegjëse për përgatitjen e procesit zgjedhor. Por ajo fase e udhëheqjes së asaj qeverie para 100 ditësh që zgjidhet, vazhdon edhe në periudhën pas zgjedhore deri në konstituim të organeve të reja, gjithsesi deri në zgjedhjet të qeverisë së re, që nuk kupton 100 ditë plus pas procesit zgjedhor, domethënë nga mbarimi i mandatit, nëse shkon 4 vjet, dhe duhet shkon edhe gati 2 muaj, 20 dit mbas mbarimit të zgjedhjeve, 10 dit për ndarjet mandatit, 20 dit për koalicionimin e mundshëm, dhe sa kohë dhe zgjase dhe në zgjedhje të qeveris, dhe me thëmë, dhe shkon edhe 100 dit tjera mbas ditës e zgjedhjeve, që ofshin ato parakoshme ose të regull, të kështu që ai tabu për thejet, edhe ideja ishte që të thejet ai tabu, edhe u mendoj që shqiptarët, gjithësisht subjekti politik ka arrit edhe atë tabu të thejet, dhe të bëhet një përdiqëmëri e mundësi që ai post nuk është a priori para përcaktuar vetëm se për kuadrët Macedonas, për, për qytetarët, sepse kushtetuta thot nga mund të jeti zgjedhur dhe i emruar
çdo një qytetar i Republikës së Maqedonisë së Veriut i moshës madhore, nuk përcakton a priori që këto janë ekskluzivisht çështje për cilat duhet menaxhon vetëm se kuadër Maqedonas. Kështu që mbi atë parim kushtetues ka qenë edhe përcaktimi programor që të dilet të zgjedhje me atë kaos që të sigurohet me ato periuda të menaxhohet edhe pushteti ekzekutiv nga një kuadër të idej, cili do të qoftë një etaj, shqiptar, i cili do të vërteton se ka kapacitet qytetarë shqiptarë të Maqedonisë së Veriut që të menaxhojnë edhe me atë institucion. E qartë. Zoti Xhaferi, ju keni bërë me njëherë ndryshime me sa jemi informuar dhe keni filluar aplikimin e gjuhës shqipe në çdo shkres me cilën më parë nuk është lejuar përdorimi i gjuhës, asnjëherë. Në shqipnin e 2018-ën, tiku janar, mars, përmbyllëm procesin dhe procedurën e miratimit ligjit për përdorim të gjuhëve, që korespondon me përdorimin e gjuhës shqipe si gjuhë digjitare në Republikën e Maqedonisë së Veriut, për mos dekretim të ligjit nga ish presidenti Ivanov, u vënë pritje një vit, dhe mbas një viti që ai refuzonte ta dekreton ligjin, mbas kushtetutës dhe obligimeve si kryetar parlamenti, me klauzolën e sqarimit se presidenti i shtetit refuzon të zbaton për caktimit kushtetuese dhe obligimit kushtetuese për dekretim të ligjit të cilin parlamenti e kemi ratu me shumicë duhur, e pa ta adresu në gazetën zyrtare të vendit, dhe ai ligj që është publiku, dhe me thënë, në vitin 2019, bas një viti, dhe fillon zbatimi praktik, bas 6 muajsh, si mbas normave kalimtare në institucionin përkatës dhe me normë kalimtare që brenda një viti nga hyrja në fuqi e ligjit, gjitha ligjit që kanë të bëjnë me përdorimin e gjuhëve dhe duhet të harmonizohen me këtë ligj, dhe nëse nuk harmonizohen brenda një viti me ligjin për përdorimin e gjuhëve, zbatohen përcaktimet e ligjit për gjuhët dhe për atë arsye, dhe me tha, janë kriju gjitha parakushtet që të vlenjë definitivisht normat e ligjit për përdorim gjuhëve në gjitha institucionet, pa morë parasysh sa kanë bë harmonizim përkatës, ligjeve përkatës, mbi të cilët ato funksionojnë në si institucionet të tila. Kështu që mbi atë bazë është vënë në funksionim përdorimi dhe zbatimi i normave ligjore të gjuhësisë, kështu që don edhe përkushtim të bazëve të institucioneve ose funksioneve që të zbatojnë deri në fund normat e ligjit, kështu që ka punë për zbatim praktika, e nuk ka mbaru vetëm se me aktin e miratimit ligjit dhe futjes në fuqit ligjit, por ajo ka punë më sande në praktikimin personal të atyre që janë bartës të përgjegjësive ose funksioneve përkatëse që normat të zbatojnë deri në fund. Gjatë mandatit tuaj të kaluar, zoti Xhaferi, nga raporti i Bashkimit Evropian, parlamenti është vlerësuar si një nga institucionet më stabil në rajon dhe në Maqedoni, pasi opozita nuk ka qenë jashtë kuvendit, ka qenë e pranishme në punimet e tij. Mendoni dhe synoni të vazhdoni këtë rrugë, pra këtë frym, por tashmë edhe në rrugën e negociatave për antarësimin në Bashkimin Evropian, pasi shpesh në analiza, në debate dëgjohet se Maqedonia është një hap përpara Shqipërisë, apo gjykoni se sido që të shkoj puna, të dyja vende do të hymë së bashku? Pas sido qoftë që nga zgjedhja e parë, dhe me thënë në deklarimin tim të parë për media dhe për publikun, isha deklaru që sekretar parlamenti nuk dhe të lejoj që të bëhet uzurpim ose blokimi punës së institucionit përkatës, për faktin që për përcaktime strategjike të vendit dhe si përcaktim strategjike qytetarëve të Republikës së Maqedonisë së Veriut që nga vetësimi i vendit ka qenë synimi për antarësim të fuqishëm në NATO dhe në Unionin Evropian. Në gjitha anketat e përcaktimit publik të qytetarëve, shumica në shkallën mbi 80% e qytetarëve kanë qenë pro antarësimit për NATO dhe Unionin Evropian, dhe që ka qenë fundamenti për veprim institucional që gjitha palët të jenë koshiente kundrejt përcaktimit qytetarëve dhe të zbatojnë atë vullnet të qytetarëve pa morë parasysh dallimet politike që i kanë në qasjen për këto veprime, dhe për faktin që nga përvoja parlamentare që nga 2010 e këndej dhe pushtetet ekzekutiv si minister, zëvendës minister paraprakisht,
Mendoj që edhe kundrejt opozitës kam pas autoritetin e duhur që të munden të vendosin një shkallë komunikimi mes pozitës dhe opozitës dhe të siguroj pjesëmarrjen e tyre në punimet e parlamentit. Jo rrallë ka ndodhur në mandatin paraprak që kuorumin për vendimmarrje në parlament ta sigurojnë deputetët e opozitës. Unë atë kam theksuar publikisht edhe gjatë punimeve publike të seancës parlamentare, po edhe në paraqitje të tjera të mia publike. Ajo që kemi bërë me punën e parlamentit në atë mandat ka qenë vetësimi i parlamentit për disa funksione fillestare që e bëjnë esencën e pavarësisë së pushteteve sipas parimit kushtetues për ndarjen e pushteteve dhe hapja e parlamentit për mediat, për publikun, për qytetarët, bashkëpunimi me organizata qeveritare dhe me organizma ndërkombëtare ka kontribuar që vlerësimi i progres raportit në pjesën e parlamentit, në Komisioni Evropian të jetë ai që e theksuat që të vlerësohet si institucioni më stabil në rajon, a gjithsesi edhe si institucioni më i suksesshëm brenda vendit këtu, kështu që janë çështje që mund të lexohen vetë raportin siç e theksuat që e cituat paraprakisht, por mbi gjitha është çështje e përkushtimit, përgjegjësisë, për atë çka nuk kupton barkja e institucionit të tij. Zotë Xhaferi, meqense ne si shtet kemi dhënë her pas here mendime për shumë çështje që lidhen me politikën në Maqedoni dhe për të na kthyer një farë nderi, po ju pyesim për diçka që ka lidhje me ne aktualisht. Si e gjykoni, si e mendoni rizgjimin e Greqisë në drejtim të marrjes së 12.000 lëvizjeve detare me Shqipërinë, një çështje që besoj e njihni, por që u duk sikur u harrua edhe për shkak të gjykatës tonë kushtetuese e cila hodhi poshtë atë marrëveshje. Pa i hyrë shumë detajeve, çfarë përgjigje do të kishit zoti Xhaferi në lidhje me këtë? Mos harrojmë që ishte pikërisht dhe Greqia ajo që detyroi shtetin Maqedonë që të ndryshonte deri edhe emrin e saj në Maqedonia e Veriut. Duke marrë parasysh të gjitha këto, keni një koment? Po, para prakisht në raport me kontestin me emnin, nuk do të thoja që detyroi, është çështje e perceptimeve për punët që përcaktime që ishin. Dhe mbi gjitha, ajo që përmendin në kontekst me Maqedoninë e Veriut dhe ajo që përmendin në kontekst me deklarimet e fundit në raport me Republikën e Shqipërisë, rëndësisht dallojnë në aspektet. Mbi gjitha mendoj që institucionet përkatëse të Republikës së Shqipërisë i kanë kapacitetet e duhura, qoftë pozita, qoftë opozita, pa marrë parasysh statusin e opozitës këtë moment me pjesëmarrje ose mos pjesëmarrje në punimet e institucioneve përkatëse, mendoj që do të gjenë forcën e duhur të bashkimit për qasjen ndaj temave të caktuara që kanë të bëjnë me raportet me fqinjet, në veçanti në raportet historike me fqinjin jugor, dhe bazuar në normat ndërkombëtare, mendoj që institucionet përkatëse i kanë kapacitetet që të ballafaqohen me këtë çështje dhe ajo është çështje që u tangon dhe u takon spari institucioneve të Republikës së Shqipërisë, bashkuar dhe mbështetjen dhe qëndrimin e qytetarëve shqiptarë të Republikës së Shqipërisë dhe më gjithë gjithë neve, çdo mend që ne si vend fqi, por si shqiptar, gjithsesi se e përcjellim gjitha të ndodhi dhe çdo mend që besoj që në instancën e fundit institucionet përkatëse shtetërore të Republikës së Shqipërisë kanë mbështetjen institucionale dhe personale dhe njerëzore shqiptarëve këtu, të institucioneve këtu, për faktin që edhe si shtetë fqi, para pëlqem që gjitha debatet të bazohen në norma ndërkombëtare dhe në relacionin e bisedimeve dhe kontakteve që duhet i kenë, dhe asesi të mos meren qëndrimet një anshme për çështje aq të ndjeshme për rajonin, për raportet të pashe, duke pas parasysh edhe kontekstin historik të gjithë raporteve që i kanë dy vend. Kështu që e qartë. Gjithsesi, apeli është që institucionet përkatëse dhe faktorët përkatës politik në Republikën e Shqipërisë bëjmë bashkë këtë çështje. Edhe diçka të fundit përpara se të ndajmë zoti Xhaferi, këtë fundjavë ka dhe zhvillohen zgjedhjet edhe në Malin e Zi, meqense edhe atje duket se Partitë Shqiptare po marrin një farë shembulli tuaj dhe po grupohen. Keni një këshill për ata, pra dhe ndonjë parashikim se çfarë mund të sjellin këto zgjedhje në Malin e Zi? Pashmisht e shumë në do të toja që me dha këshila subjekteve politike dhe qytetarve në një vend mik, në një vend qi, por duke u bazu në atë që ka është interesi për gjithë shumë
i veçanti i Jonis i shqiptar në rajon, mendoj që partitë politike shqiptare në Maltzi bazu në praktikën e zgjedhjeve të fundit në komunën e Tuzit, janë shembulli të cilin do duhet ta përcjellin dhe të vazhdojnë ta përcjellin dhe mbështesin që bashkarisht të jenë në fushat për zgjedhje, për faktin që më mirë do të munden të sigurojnë potencial dhe forcë politike për veprim institucional në institucionet e vendit tyre Malit Zi, shtu që besoj që këto apele ose kjo praktikë që ka ndodhur edhe te ne paraprakisht edhe te ju po edhe në Kosovë, besoj që edhe agjetet për cilë që të bëhen bashkë të mund të kenë forcën e duhur. Paraprakisht në Luginë Preshevës se keni parasysh që faktorët politikë shqiptarë në zgjedhjet parlamentare u bën bashkë dhe rezultoi me 3 mandate në përbërjen parlamentare të fundit të parlamentit të serb, për dalim paraprakisht kishin vetëm se 1 mandat ose asnjë mandat nga veprimet e ndara politike që i bëjnë partnerët politika. Një kështu që ajo praktikë është shembull që duhet të bëhen bashkë, të mblidhen. Tek e fundit, shembulli i komunës së Ulqinit, ndarja dhe përçarja, flet më mirë për atë se a duhet të jenë bashkë, a duhet të jenë përçarë. E keni parasysh që duke qenë shumicë shqiptare, komuna Ulqinit është udhëheq, është menaxhuar nga shqiptar, por mbi parimet e përcaktimeve programore të një subjekti politik me shumicë malazeze, kështu që besoj që vetëdija, ndërgjegja edhe subjekteve ose barzve të subjekteve politike, por edhe vetë qytetarve është ngritë në nivelin e duhur mbi shembuj që kanë mund të shohin për rreth tyre dhe ajo të rezulton me bashkërënditje të veprimit dhe vendimit politik që të amorin. Zoti Xhaferi, duke ju uruar edhe njëherë për riemrimin e zgjedhjes në detyrë dhe zgjedhjen gjithashtu të qeverisë së re, unë ju falenderoj që gjetët minutat për të kërkuar. Faleminderit edhe juve sipas asaj që kam konvokuar ditën e shtunë të dielën, do të thënë 29 dhe 30 gusht, janë ditët e zgjedhjes apo debatit për zgjedhjet e qeverisë së re, e cila do duhet përmbyllet më zvoni deri në orën 24 me 30 gusht ditën e dielën, kështu që mund të llogaritni nga e diela në ora 24 të tje, Republika e Maqedonisë së Veriut ketë përbërjen e re qeveritare. Ju falemderit dhe njërë. Falemderit dhe juve për mundësinë.